Tani dua sa bukur na ka dal vondri. Po, sa bukur na ka dal vondri. Hopa! Sa bukur na ka dal vondri. Masala, masala. Sa bukur na ka dal vondri. Masala, masala. Falimderit. Falimderit shumë gjithve. Në fakt, unë kisha dëshirë që sonte të thoja... Unë të them dy fjalë. I përshëndes të gjithë të ftuarit. Faleminderit që keni ardhur të na nderoni me praninë tuaj. Gjithashtu një përshëndetje shkon për orkestrën e mrekullueshme. Ju ahëngsha zemrën, ju ahëngsha. Dhe të më mbani dasmën në ajër, të më mbani dasmën ashtu siç më keni premtuar. Një tjetër përshëndetje shkon për shokët e mi që kanë ardhur nga diaspora. Ani nga Italia, Beni nga Gjermania, Jimmy nga Australia. Faleminderit çuna. Dhe kur të lodheni, suitën e keni gati që të pushoni, se do t'ju akthej respekti një më një më një. Na më na, çfarë thua më, çfarë thua? A jem vetë dhe për... Qështë kjo respekti një më një, akthej gatyre? Do respekto shoqërinë time në fillim, pastaj taten. Mirë jeta. Nëse, faleminderit. Ju akthefshim për të mira dhe në të shtrime. Ku do shtrihesh, maj? O, jo, jeta, nuk do shtrihem. T'ju ashtrojmë tavolinat plot. Në rregull. Orkestra, ju lutem tashti pak muzikën të kërcej kërcimin me zemrën time. Si e mirë? Më falë, po ti kush... Jem pronar i restorantit. Ndërhyva jo pa shkak, për respekt. Dhe ideja jimi ishte që... Me që unë jem pronar i restorantit, ta kem unë valzimin e parë me nusen. Ja, më falë, po si... E, të kam po zbritje këte qoftet, mos të kurpat. Jo... E, dhe të salsatosit. Me si mirët ke pasur. I takon, jeta. I takon. A, vaj, stërgjë. Vazhdo. Maestro. Duke një shumë e bukur. Faleminderit. Edhe ju duke një mrekullueshëm. Kërcej qik... Ta një kam unë! Një sekund, kërcej qik me këtë qunin. Si të kërcej, kush është kërcej? Êshtë bashkëpronar me mu, jemi ortak. Jemi 50 me 50, 80 me 20 për atë. Për respekt, po të. A, okej, në rrëgur, për respekt. Të lutem, urdroni orkestra, ju lutem. Jo, kuptoj. Hajde mërë një gjohë mu pëtëzem, hajde! Hajde! Hajde tu! Një sekund! Tanë jam gati! Tanë jam gati! Një sekund! Shke, e, këtësi qik me këta! Na, më, na, o, bolë! Prit me... Një gjohë, të shetë që shpuna. Një sekund, je. Eshtë gëzhunjeri. Se vapë. Na e ka dasmën dorë, jeta. Ti do që të ftuarit tanë të kënaqen, apo të helmohen? Njimi dasma ka bo, asi nuse s'ka kërqy. Oh my gosh! Në më thëmë, nuse ime dhe jetët para për të. Vazhdo t'lutëm, vazhdo. E, nësë, në ditë e vetë.
qanë të është se pap. Vazhdo. Jafto, lazi. Ta shtë jam gati. Jimmy! Spirë! Mirë se erdhe, Jimmy! Më falni, se ndoshta mos po ju bezdis pak. Kush është ky? Shoku im Jimmy, ka ardhur nga Amerika jeta. Nga Amerika? Po sa qërisht vetëm për dasmën tuaj. Qa janë nga Amerika, nga diaspora, parav! Falemderit. Sa shkoni? Unë me kës shkoj. E kishe fjallën për burin. Ja, e kam fjallën për vete. Mendoj, mjafton. O jeta, ime, më ke mrekulluar, jam e befasuar o shpirt, po unë nuk e dija që ti kërceje ka që bukur. Ku kërceva unë, jeta? Na, më vazhdoni muzikën, ju vazhdoni muzikën. No, aqë ishte kënga, jeta, aqë, ata pëbojnë muzikë, nuk pëbojnë qilim. Po mimi të kisha kërcu dhe unë i qikë. O jeta, i ke të pruar. Mos e bëj bos, deri tani vetëm ti ke kërcyrë gjithë e panë, gjithëve duke ja u zënë radhën. Mirë, në regu, do ullë sepse kam një surprizë për ty. Për mua? Për ty, jeta ime. Oh, vërtet? Ullu dhe shio surprizën. Oh, my gosh! Ullu, jeta ime. Atëherë, unë dua të them dy fjalë sonde për jetën time. Do me thënë, jo për jetën time, po për jetën time. Sepse një njeri modestë, nuk flet asë njëherë për vetën e ti, por lejon që të tjere të flasin për të. Bravo! Bravo! Faleminderit. Po filloj. I gjithë pallati flet për ty, jeta ime. E gjithë lagja flet për ty, jeta ime. Shoqëria ime sëri do të pa ty, jeta ime. E di. Madje dhe kur marrin njerëzit në telefon, nuk pyesin si je për direkte, si e ke gruan. Kur më shohin njerëzit në rrugë, që eci, dëgjoj që i thon njëri tjetrit, gruja ti na nderoj. Dhe unë ndjem krenar për ty. Gruja ti na respektoj. Gruja ti s'na la me futas dorën në xhep. Dhe e kuptoj, nga reagimet tuaja që shumë meshkuj, të gjithë meshkuj do donin të ishin vendin tim, por kjo punë nuk është me inat, është me fat. Prandaj unë jam me kokën lartë. Bravo, jeta! Bravo! Bravo, të duam! Bravo! Të lutë gruja! Të lutë goja! Të më shkau gruja! Edhe do e mbyllë shpet me një poezi shumë të vogël që e kam shkruajtur për ty dhe që titulohet Jeta ime zemërgjerë. Jeta ime zemërgjerë, se mbyllë derën asnjëherë. Jo vetëm derën. Mos më ndërprit. Jeta ime zemërgjerë, se mbyllë derën asnjëherë. Mund të vi një shok, mund të vi një mik, një ustalar me matrapik. Faleminderit. Jeta ime, sa e bukur, jam e emocionuar, sidomos ky vargu i fundit me ustallar ishte një kryevepër, ishte shumë aktuale. E bukur, jeta, oh my gosh, dëgjoj, jeta, radhën për të surprizuar me një kërcim, e kam unë, jeta. Ate? Ka i kërcim, kjo, se ma tregoj dje. Nuk di, jo cirk, se kom pa, do me thënë, po këtë, cirk kom pa, po këtë se kam pa. Si e kalo komën këshu? Bëjë, një gjë, sipe. Surpriza!
çanti pronar, na sill na i çanti fusim këto lekët. Qa çanti su ti? Këta lekët e lokalit. O, avashu, u shoku, u shoku, u shoku. E kemi lënë, ha? Lekët e udhë me i mirë orkestra, se kemi lënë. Bravo! Jo, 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 shikon! Shumë se më qmene, po shte mund, shkuna betë. Po shte mund, bravo! Falë, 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 se gjitho leku hodhën për mua dhe jetën time, nuk i me mi u lekët. Por ti, o zëtri, ise... Mos të i bravo pa, pa thonë. O zëtri. U të bina i lekë ty, ke shpia jote, dë vijun të kërkoj? Jo, jo. Kër ju bina i lekë e shpia, vje njeri t'jo kërkoj? Jo, ma, shu s'ke dorti, jo. S'ke dorti. Ska në vëmë e qesh. Kër ju bine i lek ke shpia, vje njëri t'ju kërkoj? Jenë shpitime, vla, kjo është dyshemeja ime, janë lek të lokalit. E po? Ta shithuj bravo. Atëher, u sos durimim. Pemi jeta, qa bise ke këto bu... Ore, më falë, nga iku jeta, nga iku, nga iku, nga shkoj. Donit ma hidhni ju andej. Lokalit. Eja, ti mund largosh me një auf. Ashtu. Ermal Mamaqi. Thank you. Këpërë një speciale. Ermal Mamaqi në fotografi. Ermal e si dikur i kthehet në skenën e vjetër, aty ku filloi gjithë shka. Tani, atë përqen më shumë kjo skena re, apo skena e vjetër, letë themi, ku ke njohër dhe amardën? Shiko, kjo skena e re shumë e bukur, me thënë vërtetën, së mund të themi të kundërtën, por skena e vjetër është gjithmonë ajo dashuria vjetër. Dashuria parë. Dashuria parë dhe dashuria parë nuk harrohet. Edhe e fundit për ty. Po, me sa duhet. Po, ju kishte marrë në në qikë mali që t'i shikë prapë bashkë në skenë? Me thënë drejtën po, Gjemi, mirë që nga bëri bashkë Portogallia, se unë Ermalin kote fundi nuk po e shoh shumë. Po, shihemi vetëm në skenën e kuzhinës të shtëpis. Shkëmbehemi aty. Ka qenë i zënë këto kohë? Ka qenë i zënë me projektin e fundit që ka lançuar. Po, para se të tregoj këtë gjë në fundit, doja që të vija re një ndryshim që ka ndodhur këtu. Se takuam kolegët edhe pashë që Portokallia është rritur, edhe në fakt, jo vetëm aktorët e Portokallisë janë rritur, se u takuam aty, po në janë rritë dhe fëmitë. Aktorëve. Edhe i vetëmi ndryshim që ndodhi sot, që e pashë që e krasoa me 15 vjetë më përpara, nuk e di atë mbajtë mëndë, se kjo që do them tani, as ti nuk e di, ishte që kemi qenë një ditë si kjo, aty mbrapa skenës, në backstage, edhe ishim në ato momentet e para të dashurisë me Amin, edhe në një nga këto rekuizitat, që i thonë nga këto divanët. Kushu ka api matë? Unë isha shtrirë, të prerë i Amit, Ami për më përkëdhel të kokën, edhe... Po përsërisim tekstin, ne? Kalon aty, Altini, regjizori, nëna dhe babi, mami dhe babi Portokallis. Edhe... Kaloj aty e tha, rini qik mirë të dy, se jemi në punë. Edhe unë qohën. Edhe sot, mas 15 vjetësh, ishim prapë mrapa skenës, sot pikërishë sot në drekë. Divani nuk ishte, i kemi ishte. Ishte divani, po ishim në një moment shu duke nejt aty këshu. Kaloj Altini, shkemi si kalut, mirë. E po në vëshën gjëra të Ermalin. Por të këtë e pak të projekti i fundit, të këtë filmi famshëm që për pak ditë dele dhe në kinema. Po, unë jam shumë i lundur sepse për herë të parë në një skenë, po e them këtu, në skenën ku u lindëm dhe u rritëm në Portokalli dhe ju falenderoj shumë për supportin. Është... Artistikisht. Po, jam shumë i lundur që kjo aktorja mrekullueshme, që kjo new entry, Ariola, dhe ai që mban Portokallin, Gjota,
janë dy nga aktorët kryesor të filmit I Love Tropoja, që unë me shumë dashuri ju ftoj të gjithëve në 29 janar në Pallatin e Kongreseve të shikoni filmin më të mirë në jetë të jetëve. Vetëm ti mund ta bësh Pallatin e Kongreseve kinema, Ermal. Po ta shohim patjetër, Ermal. Faleminderit shumë, faleminderit shumë. E jamim. Po, jo, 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 se është Altini, më kam punë sot.